Se njëni në ligë parë, njëni në ligë dytë. Ku je tu shku ti? Unë kismet në Champions League. Kur kena lujt në Champions League, kur Jo, po flasim si drejtusa, si trajnera, nuk po flasim si futbollista. Po ti normal se ti sa ki karrierë ti unë kam vjet. Mos u shty me karrierë teme. Ti rreshë blok për mu. Falenderoj Faruk Statovcin dhe Lejdon Lecin për taktikat. Luis de la Fuente. Taktikat e ligës parë a dytë? Po. Të Jo të Teksa parës, shohim edhe kombinim me një dytën. fotografi tjetër. Taktikat e mia se unë jam afër me shku në Champions League, jam Super League, do të më jep taktikat e mia, ma mirë, se të këtyne dyve. Për Se njëni liga, në ligë parë, njëni në ligë dytë. Ku je tu shku ti? Unë kismet në Champions League. Kur kena lujt në Champions League, kur Jo, po flasim si drejtusa, si trajnera, nuk po flasim si futbollista. Po ti normal se ti sa ki karrierë ti unë kam vjet. Mos u shty me karrierë teme. Ti rreshë blok për mu, Mos u ti shty e me di shumë karrierë mirë. teme. Unë si trener edhe Faruku, na jena 3-4 vjet si punë e trenerit. Edhe unë si drejtoresh 3-4 vjet. Na futbollin na nisin katune, si drejtor. Edhe Po është kena unë. mbrrit Champions League. Edhe unë Edhe si katune. trener. Çka thon? Wait, tranquil. Mos e merr me stres. shumë, Jo, vërtet. s'e marr me stres, Edhe unë kjo krejt është- qenë jam. Unë Kjo nuk është du deklaratë. duhet të ri, nuk du me mbrojt. Unë jam po, krejt Kur e qenë. kqysh ti Nagelsmann, e kur i kqysh çdo njerëz në çfarë pozicione të Krejt qenë jam, trenerët unë, kanë, krejt qenë atëherë jam. normal se o pak Me fote, Jo, pak zana, po. se nuk Liga e dytë, liga të para, mos u Jo, ngut. jo, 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 mënyrë absolute jo. Leci. thjesht Nuk ka nuk ka hije një drejtoreshës, na kem, unë e kam respekt Jo, sepse je asnjë trajnerit nuk i ka hije Po me tash është thotë se- menimi i tina, Po edhe është. kjo menimi jem, tash menimi Po ti mos- ko ka i drejtë jemi jo, aty Jo, i jo, pas veç ka hije, s'fajtohet me menimin që e- o burr mu nuk më pas ka hije që jam femër me pas mendimet Jo, mia. për ti ki menimin Jo, tënd. e Dunisa, Qëndroj ë, në apa. Po Leci, është gabim menimi Leci, jot me thonë një drejtor se ka Leci. pas ditën. Është nga urna. Leci, Faruk, Edonisa është një ish futbolliste. Se një unë e Denisën? E Veç një po- shumë mirë, edhe po mirë, veç kontributin po ta- e saj. Po mirë, veç ta Edhe kemi është qartë për është shikuesit. nishin Londën në në Tash është në drejtoresh. futbollin e e femrave, Po, do të domethënë kemi kujdes me gjuhën që mund ta përdorim në emision. Jo, mos jem të përdor gjuhën. Mirë, ose ti ose Faruku që të dy do të Me kemi me kujdes. vetëdije po. tash një gjë të keqe. Thjesht Mirë, dhe veç Që, e, kemi tha, është parasysh nish në laminë e vet, unë jam nish. që- Më që është nishin laminë e vet. Nuk ka arrit një Kosovar me shku drejtor Në Shqipni. Në Shqipni me pas As suksese trajner, me tjera. Unë as me trajner, unë as me drejtor, as- E di Adenizit, po nuk është korrekte me thënë Adenizit i ligës cilës ligë. Na jemi të knaqur, në ligë po, në ligë dytë punojmë në Kosovë, punojmë vend tonën, Se kadar kadar po Shqipni- edhe ngritmi, Shqipnia kadar veni jonë. kadar kadar ngritmi, Edhe Shqipnia pa veni korrenci, jonë. pa Po, po, korrenci ligat Faruk- ku jem, ku s'jem, shërbejmë vendit tonë, jena në rregull. Step by step. Kam besim të ju. Unë kom lujt traktor të Barilevës, zonjë. Po pa korrenci. Edhe ajo në traktor shumë të Renicës, Jo, njëjtë. traktor është traktor është klubi ku unë kom nis karrierën. Edhe Leci, vetëm rregullo ë, Leci, mikrofonin mikrofonin, rregulloje. lutem. Po. Po, Edhe kalojmë edhe ti një Trajner të fotografi njohur. ta komentojmë me Niveli nutën. është E di shumë mirë çfarë lojtari e kon ti. Faruku nuk më ka ra me po, për ty e di se të kum ndjekur im kon e vogël, që ke lujt me dritën, të kum ndjek edhe e kon lojtari jam i preferuar. Edhe Faruku është një trajner shumë i mirë, ama mënyrën e komunikimit që ka Faruku e ka shumë të gabume. Sidomos me një profesioniste si unë, se qa po- Faruku ti- më njeh shumë mirë Ti mua. je.